Që i kam kalu nga TikToku, po një ashira pasaj. Është British, po. E plasi kar se është British, ky bia e kari. Plasa denoncime kam shtu, no kar. Lolli denoncime kam, plasi kar se moj denoncime është shumë. Hajde, shoku, hajde. E pres direkt Barcelon, Portugali. Rëm pjedhja kam që mërzit se u fundua ja, se thash është tjetra më e bukur, po është pra, ajo që është, është. Qifsha motrën pjedh, rrit tash i të fut gishtat në byth. Qifsha motrën, prit kur vije pasaporta në Anglia, kur të epe konfirmimin, të epe konfirmimin në Anglia, qifsha familjen ke shtëpia. Ti qifsha ta në rëp kurv, ma prishe komplet. Disha të bënë e lujt, kishe ftu në i lek, qifsha motrën pjedh. Mbledhe pa lujt, ti qifsha rëp. Hajde në Gjermani, ja ma qa Gjermania, sa është e keq Gjermania. Në Lisbon do ikja atje, në Portugali do i qi motrën pjedh. Vetëm për vjedhje është keq aty se për sherrë si hakari kujt në duket. Ta qifsha rëp karakurv TikToku, plak rëpqime. O mërzit kja që i thash ti si më e bukur. Iku pasaporta. Dum tak, dum tak, lun supi. Rum tak, rum tak, dridhet trupi. Ta qi motrën pjellë të leqe tu një javë ka me të lanë Barcelon. Derisa t'jape konfirmimin ambasada angleze, të qifsha rëb Është ta, pa është rëb qime mor burra ordiner themin o shoku. Ordiner, nën fëmi shkon të pisi pjellë dhe ropshe nëpër lokale. Kalamajt atje qia motrën pjellë të urzu nëpër shkallë. Fshah motrën pjellë rëb qimja. Qa thot që kënë grisë thot? Qa tha? O, e gris dot, thot, a e gris dot. Më shkuj sot mi vet live janë grisi me rëp shpije. Po shkoj sot mi vet live e lisa për mpjell të motrës vet. E ngrisi a qi rëp mpjell. I sot mi vet ja qiva rëp të lisës, e ulla nga balkoni. Ja shka. Për i zot mi vet në plasi kari, pasaportë kjo. Unë që s'kam bo ashtu një qia, kam 100 gjyqe për gjëra më të rëndësishme. E bëm hagaj për pasaport. Ta kam qirëp, ti kam shkardhyrëp të zyshelsa, ta qifsha familjen, ti shkardhefsha rëp. Ti me mlon mu pa lek në gjep me mor lek të mia? Ha ta qifsha motrën pjedh. Ti shkardhefsha ta në rëp të shpis. Moj pjedh motrën, më ke lan me 4 herë në gjep, me rëp qimin, më ke mor këtë leket në kartë. Do të qia ta rëp ty edhe kartës. Qifsha ta rëp në pjedh. Jo pa bukë s'më la mu, se unë kam shpinë, o ka jam në shpi, unë kam letë hotel për i kësajt. Ka skadu pasaporta. Jo, mos s'ka skadu se me ta ka ardhur rëpqimja. Me te ka ardhur pjedh motra, ja qifsha rëp në pjedh. Se s'ka ardhur me pasaportën në steme. 20.000 veta shikosh pasaportën. Dysh, ku shkoj e zysha në aeroport me gjysë pasaporte. T'ja bëj pasaporte, se s'do t'ja pos flakën grek. T'ja qi motrën pjell. Kam marrë lek dhe rëp qimja, kam kalu lek. Më më vdekt familja, kam kalu lek në kartë në llogari, në kartë i thash, o qifsha rëp mbjer lek e ditë ka dush, nga i rëp qime të mpina për lokale. Më ka me 4 herë më gjep, t'ja qi familjen pjell. Rëp qimes. T'ja qi rëp në pjell. Ku mike se më radhë 4 herë që më duket. O të qifsha motrën pjell. Po pas ka upe e ku që nga. Shkërdhefsha motrën. Ja se më ka me 4 herë 20 cent rëp qimja, t'ja qi ata rëp në pjell. Ishte bo, bo tapër, është rëp qime mër burr. Është fis qime femën, është dër qime. Po s'ka mër burr, a e se si vje keq për fëmijët e vet, për më vje keq për mu. Ajo që të punë ka në Angli, prende shtun, djel, në lokal, a kupton, a është fundjavë, a është fundjavë, kalamajt ke shtëpia të urrëzu atje, bidau, bi, bau, bu, bau, qia motrën pjell. Motrë qimja. 15.000 thot se 20 shumë thot. 20.000 ja qiva motrën e ngrisa me nërë familje. Ja qiva rëp, ja lash pa pasaport krejt. Ja qiva rëp në pjellë, dhe shkyva kështu, llap llap. S'ka ja pjellë motra, sonde s'ikën për Angli. Sonde për Angli, jo, nesër ka për të pre bilet. Për pas nesër. Rëp qimja, a m'boni mu me vujt, mu, ka për t'ja qi motrën pjell, më la mu pa lek, rëp qimja, ula më hongër në restorant si kështu më hongër buk, miku rëp qimja, o fendu pse i the ti asaj tash me bukur, unë s'jam e bukur, po si tash i qifsha rëp në pjell, 2200 me 6300, normal se do marrësh 6300, shke e kari, ke plesu kilometrat, je 38 vjeqe, qifsha, pa 20 e ca vjeqe vajzë, super pjell bjonde, o mërzita jep se i thashën, a është ma e mirë kjo, ju sa pa ti qie rëp, 20.000 ja qiva motrën pasaport me gjithë zyshën. 20.000 iku pasaporta, po na bie unë s'm hagarin kur vaj bie qi rëp në pjell. Arri rri në lokal se do të qihet motra në pjell. Aty do flesh sonte, hotelin deri nesër e ki. Qifsha motrën në pjell. Edhe hotelit përse nesër në orën 11. Plasi ka i tash ky pasaportën pa biletën në Lisbojnë unë. Nesër si pjell nënë me live up. Tallje ka i rëp të motrat. Pa rëp qime burr. Ka me 4 euro, se kisha pas lek s'më hakari. Po i thash, i shkruajta, mos iku ku ike qifsha rëp mbjer leket, se më kilon pa lek. Mjep leket qifsha dhe karikusin se kem çantë, qifsha familjen. Sa telefonin, a se qi motrën unë, ta qi familjen. Tregoj unë ty. Ja ku e ke pjellë ropshe, shkoj e live 20 mijë, shiko të shkryet që ke pasaport. Ja ku e ke, me ftyrë pjellë ropshe, ftyrë plak, qifsha rëp. Motër qime, ti me morë lek të mija me të pjellë, një këtë qifsha rëp ka dush, s'ma gari, pa jo lek të mija. Me shku ti të më pi vena mu me lek të mija, po unë ta qi motrën pjellë, unë s'pis për nonën teme ku mërzitem, a kupton? Unë si thash nënës time 17 për mangë se ma falën, se më duhen lek, po më hakari mu për ty. Ku të njofty unë qy qi rëp të hedhin humner me tre kalamajt. Qi motrën ta fut shkelëm të hedh me qi kalamajt në humner. Pjellë motre, më ke ti mu lek. Unë për çdo lekë të mik truni, kam dy javë më ka dalë qefit pjelli, s'do të shoh pjellë në sy. As më hakari më për pjellë, bona gabim para 3 ditë shkova qiva njënën me lek. Vari kajnë, si di si mu tek, 180 euro. Ta qifsha motrën pjellë. Motër shkërdhymja, po po ti, po ta qifsha motrën pjellë ty, ti qifsha rëp. Pak rëndësi ka sa lek, se s'janë e leku madh, po pse me mi mor rëp qimja, se s'më ka mor 2-3 mijë euro, jo. Po pse me mi mor motër qimja, se janë pa kokër leku tani. Unë do t'ja qia saj motrën pjellë. Thash 20 000 vet, unë i fus saj, ja qiva rëp, mos pas janë grisë që tani nga i fije. Fillova me janë grisë nga i fije, ja qiva rëp. Rëp, ja qifsha rëp qose gënja, ja qifsha motrën rrenci. Qose s'mi ka morë lek, i kanë llogarit vetën, se ja kam kalu në kart, ja qifsha motrën, ja qifsha rëp. Rëp qimes. Njeri i digjenerum, kurv pjell motrën femën, qifsha rëp në pjell. Me mik ti mu, tua ditë si jam pa lek, qifsha motrën pjell. Mos të arriti thom shokë si jetoj me ta, më bjeni lek, se thot o kari, i të fitu ka 500 euro, 1000 euro në ditë, 200 euro, pak rëndësi ka, pse a, unë do të maj me lek dy? S'ka lek, se tua problem për lek kesh, tu janë çdo gjë me kart banke, qifsha familjen, leku kesh më duhet mu, mi morë lek ta qifsha motrën pjell, motër shkërdhymja. Po pse ja jep lek ti, po ja dhash pra se me mora jo me blim me kart banke, rëpqimja. Ja kalova, a kupton, nga PayPali, ja kalova në llogarit asaj për me hangra ajo rëpqimja. Se s'ka lek ajo pjell rëpqja. You want taxi? Habibi, taxi? Maybe. Maybe, ah. Maybe we need it. Ta hong sha pjellin o zot, hajde se kam dhomën bosh. Ta fosi kar në pjell, ta ha pjellin. Ti je pjelli mirë, ja, ja pjell ropshja. Byth e rame si pjell ropshë, pa byth, pa shal. Ta hong sha birën e pjellit, o zot. Jo thot se të denoncon në ambasad, ku ma kari mu mor kar. O kari, që bëhet në Barcelonë, rrive në anglese, i rrafin këto, ke shoko, ke diskotekat, bodyguard i rrenja, u fusi me shkopa gome. Ku rru kush ka në Barcelonë, se që jeti angles, kanades, ku i ha ka e dënën, se më thot, okej, thot, po e kapën, thot, do mojnë parasysh rastin, thot, do më qenë dy ditë në rajon, që aty e shumta, do më zerë, ku i ha ku i ka e për pasaport, do kar. E kanë kap shokun tem të vjellë tek familja, kush e di Barcelona, njeh shumë mirë. E kanë kap shokun tem të vjellë mrena në shtëpi, ka dal me flori me vete, është zi dhe me civilët, e kanë morë, e kanë zerë për dy ditë. A kupton ka dal nga burgu. Ku i ha ku i ka e për pasaport pjellë ropshe si kjo. Iku në pjellë motrë së rani. Ku i ha ka e për këtë pasaportë kur? Qa është kjo? Sa ta shohë qa pasaport angleze? U qifsha rop në pjellë thoj, qifsha motrën. Qifsha rop në pjellë. Na plasi kari, thot merr tjetër nga ambasada. Qifsha motrën pjellë, rrinja i javë tu, shkërdhefsha rop. Me morë lekët ti mu pon të qi nerën e familjes, unë ti qi rop. Shkoj e live i 20 000, unë gris pasaportën, qi rop në pjellë. Pa pasaport anglise, qihet motrën pjellë. 20 000 veta live, a mi kemi morë lekët, unë do të qi motrën pjellë. Me është ti mu lekët i llogarit tim, unë të qi rop pjellë i kartu, pi vendi, unë si pa buks. Qifsha rop në pjellë me 4 euro në xhep. Jo më të pjellë motre, hajde bjerë lekët do të shqirë rob në pjellë, po deshet ja pashaportën. S'punë lekët deri tani do të shqirë rob në pjellë, do të presën ty gjithë natën. Kam plane tjera unë qifsha rob. Çka rdhefsha rob në pjellë, si pjellë motre ma ta bëll si rob qime. Ega qifsha rob pjellë, rob qime, qifsha motre në pjellë. E pa byll, djeni natë se thom s'ke byll, po s'ke byll qifsha rob. As byll as qash, ju sa ka stomatrinë, ju ton kësha pjellin. Po që ma shpërtheve ngjenin e karit, ta hon kësha birën e bëth. Futja me shë, që unë 20.000 t'i ngris pashaportën, t'ja qi motrën pjellë, t'ja qi rob. Rob qime, se ja qiva rob, t'i iku pashaporta për në pjellë rob dhe kam bo be familjen, ja qi motër për familjen. Ja shkardhej rob, jo pashaport tjetë, po tjetë edhe pidhi rob, ja hedha kalamajt në det. Që qa pidhi mërdi të mull, mund gjitë kjo, ja ha pidhi, e nuk hati erën time. Si arape që ngen. Po një sherë quna, ta pidhi rob, qa leje si gjynavër. Qa gjynav o ka, si kam kalu lekën llogarit asaj. Miku mu m'la me 4 euro më gjep, unë ja qi motrën pidh asaj, do ka. Unë s'pi jap plakës si më kanë bërë dhuratë iPhone 17, më thot plaka ma jap, jo, i thon fare, se më duhen lek o shoku. Ja po në plakës 17 Pro Maxin. I lale se unë jam pika hallit, më duhen lek o shoku. Kam nevojë për lek o plaku, nesër do ndroj shtet, më duhen 2000 euro për shtëpi, varet sa duhen, 3000 euro, se kërkojnë paradhonje këto. Ku di, me çfarë do hyjmë, me pidhin e motrës zyshës, me zyshën se s'jap një kafe, pidhi rob një ma ka qiti kafe. Po i se po ja qi rob në pidh. Po ja qi atë motrët mu në bir pidhit, mora mu lekët ajo, kam dishe të bo loja tani në TikTok, unë të merë me zyshën. Po s'ja qi rob në pidh. You're so beautiful, ta hon kësha gojën ta atë zot. Ke guapa. Motër që e ke kështu spanjoll, meksikane. Pidhja robve. Po me 20.000 views a kam bo be unë më të net në live unë. Shkoj 20.000 shkyva pashaportin, ja qiva motrën. Ja qiva racën, ja qiva pidhin e robve. Shkoj pastaj ta kërkoj në ambasad, pidh robshja. Po, me marr lekët ti mu, më ke lon, ka marrë gjysë orë më kom këtu qifsha, s'kisha slej për taksi. Pidh motre. Mu kanë djersi shpina më të qifsha ta rob më pidh, kam 2 ditë pa bo stërvitje. Të net me ty pidh motre. Motre shkërdhyme. Ki guapa për që nga. Qam po më hakar për polici mërkar. Ju se keni iden se që gjyqi është ka më në kar sa të rëndësime më kanë bo pallakarash. Sa rrogu shkarin këtu plaku. Këtu po bonë në i gjotë madhe futesh direkt në burg. Këtu të lejnë me gjyqe vari kari, na kupton. Me gjyqe, shkon 2 ditë në rajon, del me gjyqe. I kisha rap një ditë në rajon ku neta 2 ditë, tha ka marr 5-6 herë për këtë punë, tha. Tu vjedh çantat, ti kput çantat femnave. Ti u marr telefonat. Ku i hakar një youtuber. Motor qimja, t'ja qia ta rëp. Ashtu rretho qa poli, po ku po më hakari mër burr, edhe me shku pre, po më vdek familja në rru shakarin, po më rrut koka kajt, sot pres biletën, nesër jam Lisbojnë. Unë i qiva motrën pjell, unë i ka Belgjika, se ka shtet që ja rëp, që të më sekuestru, që të më prit poshtë e pallati, a kupton? Sa ikën ato me bicikletë, se syfshin do të cipi, që të më prit i ra zilës gjatë, po dalun poshtë, sa ikën pak ato i ti dalit ikun, po ju ikën nga Belgjika, jo mo nga Barcelona. Kush e rrukaj për Barcelonën? Spanja është e madhe, zhdukesh me sekonda. Po më rrot kari mu fort. Qa thot që kërë? Ta din, thot shpin. Ta din, po ku ka bëll ke shpia ima, jo mërë burr. Ku këtu në shpia, këtu në Barcelone. Plasi kari, aty janë ato shokët e mi, ato janë pastër. Ato se rrujnë kajnë, shkojnë, thojnë në vlla kanë këtu në plasi kari për të. Hajt natën e mirë. Ta se the për shpi në Shqipëri. Në Shqipëri s'ka byll mua afru deri te avullia, si i qinë rob në pjell. Ja shkërdhen rob. Motër qimja. Ike, ta qiva motrën, ta qiva, brrjeti si pjell rob që. Tu pi si pjell mo, po ko bë kështu gjasma. Si pjell i bukur kështu. Po ku e bë kështu ka byll, s'ka byll fare. Dras, qia motrën, dras pellshe. I e kare pidh rob se na hape barkun të të thonë gjithë len nam, varikar se plak, qifsha rob. I e kare motër qime, merë mu lek atë rëpqim të ditë se jam pa lek. Gjatë ngeli hatri ty pse i bën, pse ajo është më e mirë se ty, po është e pidh robshe. Normal që është. Jo pse ti s'm jep dashuri ti mu. Pse t'jep dashuri kur nuk të ndjej unë ty? Pse t'jep dashuri unë? Pse qa po m'jep ti mua? A m'ke dhënë një gjë të hajër ti mua? A m'ke bën një gjë për mu ti? Ha? A m'ke stërhu ti mua? A m'ke bën një gjë të mirë? Që të dashurohem me ty, që të trajtoj mirë, po jo të kam të qi rob. Mu deshin 1000 ca euro, ku isha herës tjetër në Barcelonë, edhe nuk mi dhe, qifsha motrën pjedh, jo s'kam, jo s'kam. Sa mirë po pushime në Shqipëri ti me kalamajt pastaj shkove i bone pushime ti. Sa mirë shkon natë për natë, ja kupton, prende shtun, djel të pina na për disko, qifsha rob, për ato ke lek ti, ha, për qefet e tuja. Kurse mos mi movë, që thash mi jep, do t'i jep. A kupton, se si kam gel kuj borsë deri në ditë sotit. Vetëm nëse mi ka fal. Donde, ej, donde eres, por favore? Ta hoksha pjedhin, o Zot, sa e mirë qenge. Qifsha rob edhe ty, ta qifsha rob që një pjedh ropsha, edhe ju si një gjë më mirë. Kurva, materialiste jeni. Fsha motrën pjedh, të qifsha racën. 20 mijë, qiva motrën, ngeli zysha, ngeli në karrocë. Iku zysha një javë të nitu në Barcelonë. Kalamaj të qajt atje, ma, mama, por favore, mama. Mama, dove sei, mama? Mama, how are you, mama? I am alone, mama. I need you, mama. Please help me, mama. Qifsha motrën pjell. Motër qime, njëri dishin në Rom. Në qau bo, thot, me pusht, vaj më kajnë pushtnjakë, se po. Qa pushtnjakë, pak në pushtnjakë me nërë familje që ku jeni, jeni 13.000 veta me nërë familje, shoku pushtnjakja ishte përnesh. Tak, fap, jo një herë. Jo një herë, po dy tre herë, tak, në zirë të kartën, pam, pam, me pagu, jo dy tre herë, ma shumë, vdek familja se lesha unë. Ore kartën, ka pagujt një herë për të pagujt një dy tre herë, ka pagujt ajo, po kush e di sa herë kanë zirë kartën. Dy tre herë ka pagujt. Kjo kartë është asaj rëpqime, sa ta le, tha, po nuk ka lek me, po do të aktivizoj kur shkoj në Angli. Ik pa qifsha rëp me gjithë kartë, po kështu hapi sa dushon. E hapi që të 25 euro po i kartë. Qifsha rëp në pjell. Shkardhefsha rëp. Qa thuti? Ajo boshnjake ishte pjedhë nona, mos me të dhënë një kave, o bisha, një kave. Ka shku në rinës pjedhë motra, e kanë prit njerëz të mi me makinë, e kanë qu ku kanë desh ma qu rëpqimen. Hajde kuptu, pjedhë ropshen. Motor shkërdhimen, njëri vari kari. Pa ne ka shdo nga burrë, se ka thonë burri që kjo koprace. Kjo rëpqime femën. Motor shkërdhimja. Ti ke harxhoj lek, po më vdek familja, po s'mi dha lek për kokë familjes se jep mërë pasaportën. Vdek familja. Po s'mi dha lek nuk jep pasaportën o bish. Pa harroj atë punë. Në orën 6 e kam ik. Se din qa orë e kam ik atje, lekët. Po s'më dha lek, po për kokë familjes nuk jep pasaport, po ku ka pjell motor, o ka ose mi dhënë as femër, iPhone 13, 17 Pro Max, se më t'ja dha, ma kanë fal, du ma shit o bish, se më duhen lek. Ai ma ka fal, tjetër do shit se s'kam që du, e kam. A kupton, se janë non steme se më t'ja dhënë, se më duhen lek, për lek s'ma kari fare. S'pa pyes për njerëz të mi, po pyes për atë rëpqime, për atë kurv Anglie. Po qa thuti më shoku, ku ka shansët ajo, o plak, ti qie ku duje, ti qie rëp të vet, ti qie kalamajt të vet, bëj që doje. Po jo mër bish, ta harroj atë punë, me majt mu lek dhe ja, po ku ka pjell motrë, ku ka pun për lek i qi motrën, në shokun për lek gërbita tjetin Belgjik, djega Belgjikën, i qiva motrën pjell, vari karin, djega Belgjikën, i qiva motrën. Ti më thu mu kari pjedhi, isha shumë mirë në Belgjik, shpi në qia motrën se sa kanë pas shqiptarët, kanë ka 20 vjet. 200 ca metra katror tek pusa, e kisha dhënë qeron, 3 ditë kisha. Pap e djega Belgjikën, ika, e hanga kari mbyll. Po më ha kari mu për zyshën, më ha kari mu se djega, unë Spanjën e kam djeg. Unë kam 3 ditë që jam t'ju thonë, 4 ditë, do iki nga Spanja, që e kam djeg Spanjën. A kupton, unë vari kojnë djeg se djeg e kam ta djegi tamam pasaportën se merr ajo. Ato lekë do t'janë zë për unë, do t'i shkoj me pasaport, me bileta. Rëpqimja. Po jo më vlla, mos mu mi marr lekë, se e kalova lekë në kartë. Ta ka fut ndoshta, nuk është pasaport fikse me që ta ka ardhë, o varikarist. Se unë ja kalova lek, të kupton me hangër, me pi, vari karin, a kupton, ja kalova lek. Ato lek mund të rrishin edhe kesh, se ja ka kartë bankë, po jo me mi morë mu lek me më shku të më pi ven, se unë ja nxjerri venin për pilli, e për bythe. Unë ja qirëp. A i të kuptu shokun? 30 që tje, 30 pije, 30 pije, as më ha kari ish, as më plas kokë, aja ka marrë shtru, thë tajt. Kur ti ki unë, kur më shoh dhe mu në Lisbojnë, pastaj prit për pasaportën ti. A i sa lirë po bileta për Lisbojnë tu, qia motrën pjell, apo se merr transit, ose le se sypi ish tu unë, shkoj në Ibiza, ikim vende tjera, a kupton se merr ish këtu në Barcelonë, shkoj vend tjetër, a kupton e marr atë avionin, tak në Lisbojnë si pjell nona, le sa lirë bën. E rëp shtëpie. Motor shkërdhimja, pa rëndësi ka sa lek. Që ato se mi ka marrë, me blan mu me 4 euro më gjep, ajo pjedh ropshe, po unë ja qi atë rëp, ta ndalë na për rrugë. Si pjedh i bukur gjatë. Po. Kush i shkoj herë njoni i mallist. Ai pitet kuqe varikar, një shkoj një varikarist, një kloshar. Pa ku hec, më vdek familja mërkar, mu vjen zër ku hecim rrugë me të, me ato byth shumë. Shi qa byth është? Ega qifsha rëp se na hape barkën. Rap qime, që ato byth që qifsha rëp. Po është kam ata byth dhe pidh ropshe. Edhe plaka ime sa 50 e ca vjeç, 60 vjeç i ka byth më të mira. Ku ik me ata byth, gja po eci me stil, a kupton për me rom sy. Nga që s'ka trup, keshe po bim sy, i gare. Pjedh motra, deshe me e shi prap, e shiva i herë unë, sot rëp qimen, më tha prap, mu më tha, hajde më shi mas 2 orësh. A kupton, ku erdhëm ke hoteli, se ikëm, ku di unë ku ishim atje jashtë, hajde më shi, i ka kartë, se s'kam nerva, më na ha karin, që të punë kje ti thosh vetëm kardon, më na rruj kokën e karit. E, sa ty bjerë lekën, se do të shi rëp ti ku pashaporta për në pjesë motrës. Iku kjo pjesë rëpsh pashaportës, se pas ke zët na fal, si me konkurant. Qifsha ta rëp në pjesë rëp qime, qa ke pashaportë shure, si me qenë kuran, o vlla. Zët na fal. Motër qime, qifsha rëp në pjesë, se do shi rëp në pjesë. Me 15.000 se ngrisi, 20.000 kam thonë, kam bo bejën. 20.000 qiva motrën, 20.000 a qiva rëp shkova rradha ke lokali, a qiva rracën, ja qiva motrën. Po këtë, po në me që kam drejt, o bish, po më vdek familja mori lek dhe vlla. Edhe i shmorëm telefon, thash, kujt ju iku atë qifsha rëp? I rash telefoni, qova voice, i shkrujta, thash, mos më bjer lek e ti ku dush, jam pa lek, o qifsha motrën. A kupton, bjer i thash lek, do të qifsha rëp, më jep lek e ti ku dush, qi rëp të tua, a kupton? Se jam pa lek, unë e kam vdekje, me nejt pa lek, mu mik trun, unë ja qip dhe garbis tjeti mes rrugës. Unë po më ngela pa lek, unë vdek familjen, pa ne kam vjedh në Francë. Se s'risha dot pa lek, hyna tu vjedh i qi motrën natë për natë. Sa aq sa të hysh i herë, masa ne varikojnë, s'bo më përshtypje. Unë ta qi motrën pjedh dhe jo pjedh motre. Me mor lekët mund t'i shkërdhej rëp. Pjedh ropshe, qa u bon, karit në pjedh u bon. Po më mërzite pra si ishim lokal. Thash unë është më e mirë tjetra, pse thu ti është më e mirë iku. He, u prekja pjedh ropshja, u prekja. O të qifsha, po thuj të qifsha, deshe me dalë si kurv, me boj qik show, me tregu se u mërzite. Ike të pi vena një të angra kullor, qifsha rëp me lek të mia, unë kam t'i nxjerr për unë, do të qi rëp, se merr pasaportën, por për kokë familjes pos më dhe lek, gjej ku dush, i ke lek ti rëpqime. Merr nga banka ka dush, pos më dhe lek unë qi motrën. Harroj atë punë ti që merr pasaport. A është tapa, ty të rrije tapa, s'më hakori ish. Në po unë pa neja, unë shëshu zotit se erdhë të hoteli, a kupton se kisha drejt me hy, se e dishe që e ka pasaportën, po se e posh kur dola, po thosh isha se ka marrë motrëshimja, se e posh aty i thosh, që ke pasaport shumë i thosh, se më boni që dishi kjo, si me kon në i libër, vlla, në i Kuran, në i gjo. A i të kuptu? Edhe thosh, ama se ka marrë, po erdha këtu unë, a kupton, edhe kartën se kisha, i thosh bjerë kosa, i thosh, e boni, tha, po keni marrë 2-3 karta, po mirë, thosh, më jep, si ke emrin filani, se kam të regjistruar. Po, erdha si pjellnane hyna. Motorqimes. Pa qa ka pasaporti edhe se pa qia pjell. Se nga me dy pasaporta ajo, shkare ka se të lekush në kufi me dy pasaporta, se ka frika, ja ka frika nga ija vet. Rëpqimja. Ua, qa pidhi më me nërë familje. Qa bythë njona. S'ka gjo, në plastikar, unë qëta shkym hakari mu. Qëta s'jeja, po në ta ketë. Pa live më rëpqimja, do fam pidh rëpshe, me 200 vetë rritë si rëpqime, 200, 88, 94, i ka qifsha rëp në pidh. Qifsha ta rracë me ty faje, por me mu Allah, se nuk bi kot në qavë, në plak, me mor lekët mu. Po unë ja qi motrën pidh më të mirë, do bish, lekun tem se merr do të kurse unë janë zërë për hunq. A kupton, qef s'kam kuj me ja mor lek ta kupton, me prem bes, ma mashtru me bo, po ama me mor kush unë ja qi motrën pidh. Si ale sekondin me rëp shpije. Pa më haje kajnë për magji mua ja. Pa le mërë dërë, po ko po më ha kari o bro, se thu po të denoncon. Po ko po më ha kari, ju ma di që të rëndësime shkam shumë s'du me fol. A kupton se me e mërë vesh njerëzit, që të rëndësime shkam shumë kam gjyq me datë 10, i kam gjyqë të rresht. Gjyq për eksport, gjyq për zona tjera, tjera, tjera. Pse kujton se nuk e din policia se kam therë më thikun? Ha, hajde kari, sa shqiptarët ja kanë qu qatë video policisë. Filani e theri më thik. Hajde, la e erdh ambulanca, qia rëp, e mori ambulanca. Po kuj hakari, kuj tu për pasaportën e zyshës e burr. Po mos ne, unë ja shky, ja merr pasaportën si ja shky e iki unë. A kupton se unë e kam bën plan me ik nga ky vend. Iki, a kupton, në Lisbojnë. Në Portugali, atje, jetë re. S'më hakari, ishit pun kam, unë, a kupton, aventura jete. Ti shëtis shtete nga Lisbona, pastaj në Poloni, nga Polonia, në pjetë në steme, në Shqipëri. Shkoj edhe në Shqipëri, unë s'më hakari. Sa a kupton, qeshe në Arunës, s'kanë qa me bo mu, vetëm kërkim e kam emin kot. Motor qimja, rri, rri se do të qi rëp. Me prish të fare në zirë tjetër direkt. Po s'ka gjo, po unë e letë pak kështu. Ja prishi punë, desa në zirë tjetër. A je pastru sot, ha ha ha, ta qiva rëp tyre. Ta qiva modrën tyre. Pjedh rëp blok, dil jashtë qifsha rëp. Ec jashtë ma të foto femne, qifsha motrën. Jashtë qifsha racën. Jashtë se ti qiva rëp. E ka mos na hakari. Ka marrë në kamerë deri këtu ke hoteli, vetëm me amor si pasaport, s'kish as tek për taksi. T'ja qirë. Shka se di është qa lokali se unë që ata kryp ma kap, mja qi mote, mja mor telefonin, mja ullë shumë, mja qirë. Po s'pa e disha ku osë, se dalloj do të venin. Po s'pa dallosha do të venin. Lekët një më një shoku, t'jape lek, t'jap pasaportën. O, o e plaka, kupto ti kam ballafë me nanën temër, se s'janë gjana për të fol. Po mu s'ma hakar, unë jam realist, o vlla. A kupton, ma ka fal gjeli uj pasaport, atë telefon iPhone 17 në Shqipëri, ja rujt zoti familjes, pja për ne emrin, se s'ka kërku mja për ne emrin, ma ka bo dhurat, iPhone 17, e do nëna eme, tha, ma le mu, thot të maj unë. A kupton, jo, i thash, pse, jo, pra thash, më duhen lek, pse do mash iPhone 17, se thash, ti je mi i farë moshe, se nuk të intereson, a 17, a 13, mu më duhen lek. A kupton? Nuk e kam dhënë non stem, iPhone 17 Pro Max. Du ma shit o bisha, se më duhen lek. Po më hakaj mu për zyshe, mu s'po bje mene për nënën teme, a kupton? S'po jep nënës time telefon, o shoku. Po më hakaj mu, a kupton, për zyshe. Ku më rrot kaj për zyshe mu, për zyshë s'llogresish. A kupton, nuk e llogaris fare. Me nërë familje, me gjithë kalamajt e vet, ku po miku truni e hup në thëmner. Me kalamajt e vet, me tre kalamajt. Po më hakaj mu, o bish, kam 100.000 hallet mia, o plak. A kupton? A ti thon kam 100.000 hallet mia. Nuk e di kam ja nis vdek familja me mi dhon kush për kokë familjes me mi dhon bi 20-30 mijë euro, po nuk theri më thik tjetrin, më thik e theri. Ja qi motrën pjell, ja fus liga, lop lop. Çtu në Barcelonë, çtu s'e llogaris fare. Po në çdo vend të Europës me qenë, thik ja fus, pam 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 pam. E ti bëj 2-3 vjet burg. Plasi kari. Po më hakari mua shoku për zyshën e kaj. Po ik mos ja kam qi motrën zyshës, e kush e ka bo zyshën? Or plak, një që nuk më gjinë ditë vështira mu, kur kam pas sall nuk e llogaris, s'ka respekt fare plako. Se ka ardhur për qefin e vet më hangër kar. Kur kisha nevojë kështu ku isha herës tjetër në Barcelonë, 1000 sa herë mu deshin. Për me morë shtëpinë me qira, i rrisha na për hotele si bëllqim, ditë për ditë të ndru hotelet me çanta, me valizhe në kraun, edhe kisha edhe rrobat pa t'lamet pa bëme, qia motrën pjell. E s'mi dha rëpqimja, kujtoj se po më hakaj mu për atë pjell motre. Po i se ja kam qi rëp, se për qefin e vet ka ardhë, mu qi. Sa mi u qi në Shqipëri me ate burrin e martum, ku i la kalamajt ajo? Për, a i la di dikush, o i kalon ke burri, si ka kalon ke ajo tjetra, mamasita, si quhen ato. I jep lek, se mojnë kalamajt. I kam dhënë lek të për me majt kalamajt. Më plasi kari, se po si dheja kupton më ardhë për të unë të jepsh për të tjetri. Të njoni do aq shpidhin ti, po ka i tjetri ke frikë se të bo video. Unë nuk bëj video se mu s'më hakari. A kupton, më them as mjerem, as me video, as me demaskim, as me asnjë gjë. As më hak koka kari hiq. Unë femës ja plasim sy, dhe më femnat janë për t'ju qi rëp. A kupton? Sidomos shqiptarët janë femna motrëshime, materialiste, pjedhropshe. Janë femnat më të degenerume se ekzistojnë gjithë rusin toksor. A kupton? Ato e dinë shumë mirë, vetë mjekin, e i pëlqen realiteti. Për ditë çtu mjekin bojnë edhe like edhe share. Femna që janë femna tamam në shokun vdek familja që janë femna, janë kinge mund të jenë, a kupton? Alamet femna, zhyje botë mund të jenë, vdek familja që tu në tokë fli. Në tokë e shtrojnë batanin, flenë që aty me ty, as duan mja di si i shep bota. Po jo femna më të qime, femna materialiste, se duan jetë luksi, a kupton? Duan shtëpia të mira, duan makinën të dera shtëpisë, duan mi rregullu thojt çdo herë në 2-3 ditë, duan mi rregullu flok, duan telefon funit, duan edhe lek në llogari, pjell motrat, a kupton te karta vet që mos ndjen, a kupton kështu varfanjake, pa bukse. Pa ne po thon. Ngrisja thot 50. Ngrisja thot 50 euro. Po le më të ngrisë, po ku po më ha kari mu o pish. Ajo si e plek më vdek familja se merr pasaportën e për kokë familjes. Ka pas lek që i ka pas, aty po si dha unë si ja jep, më vdek familja. Nuk ja jap o bish. Jetin Grisi, më ku po më hakari mor, bu. Po më vdek familja se më po shaportin, o Zot, mos e pafsha nanën teme. A do se më kanë zjerë në dritë, 12 vjet ja kam zi jetën nëpër burgje, e kur kam qenë jashtë, kush e disa sherr ja kam prusa belot ke shtëpia, mos e pafsha ma, o Zot, e u shkardhefsha robt e mi. Kur ti shkardhej robt e mi, ja kupton atëherë do marr pasaportën, po s'pjedha lek. Unë ja qi motrën në pjell. Unë ja qi rob në pjell, o shoku. Unë për i fjalë s'mam, se s'mam për i bukurisë, jo. Unë ka që e moj fjalën, njerëzit në dunë, se e din se unë s'rrej. Edhe ti e qifsha rap ti me këtë shkrujnë e se dila rap pjell rapsh bllak ti rap qim 14.000 veti shakët ti pjell rapsh i kere qifsha motrë motrë qim se po ti qi rap po ta qi racën rap shkardhin po je go vlla se unë jam pjell nënë o shok unë jam mirë njofs mu më nërë familje një kafe me ma qit më plak s'ta hedh respektin kur vdekshi vdesat ma morë Zoti shpyrtin një kafe me ma qit me nom 100 herë kupton me ta thon fjalën e keqe si jam mirë njofs jo kjo pjell motë se kam futi herë më vlla me nxjerr kartë me thon do pagujun mu qua kupton jo këtë radhë do pagujun mu qua asnjëherë më vdek familja po jo më plak se mu ma futot mua jo. Se vjen ajo vjen për qefin e vet me shi pjellin. Ma mirë shkoj shi i kurv me lek, se e di se shihet me lek, se kam asnjë gjë, s'm ka asnjë gjë. Edhe për çat punë është jep lekun. Po jo kjo rëpqimja, se thot s'jam kurv, të kam dashnor, e kur vjen puna s'bën asnjë gjë për mu, e ma pi gjaku me shëring mu. Në restorant, në kafe, taksi, aeroporte, budallishe, sen, i kam pas pre edhe biletë, unë që të rast i kam pre biletë. Vetëm që të rast i kam pre biletë, jo hotelin, jo tjetrën, ka shku deri në 200 euro kam pas pre hotelin, ose ka pas qenë ditë këqija, se ishe e shtune, e prende, ishin full hotelet, deri në 200 euro kam pagujt natën këtu në Barcelonë, ku ka qenë herës tjetër. Jo, o shoku. Le të ngriso më, po ko po më hakari mu, që ta se merr ajo bish, që ta nuk e merr vdek familja. Që ta se merr, po s'mi dha lekët mu, që ta lekë si ka pas në llogari. E kam edhe do lek tjera, që më ka hapi adres me në adresën e djalit vet, që i kam një 300 e ca dollar. Më hape lekët, a kupton, ti i kem pjellë motrës vetë, s'do t'ja shoh më bojen. Jo se më aktor, ja qifsha motrën, ja u qifshin rob të shtëpisë ty ose mu, i vdek keq farafis, ja kupton i vdekshin me fëmijë të vegjël, e me burra, e me gra, o Zot, ose rafsha në burgun gjithë jetën, ose ty kur mos të hec marr në jetë. Nuk ta, burgun s'ta urej. Burgun s'ja urej asnjërin. Unë ja urej vetes teme në qoftë se unë jam të rrejt, jam të mashtru. A kupton? Unë shkofsha në burg gjithë jetën, kurse ty mos të hec asnjëherë marr në jetë, e të vdekshin çat kesh për zemër. Kur mos u bëfsh bab. Ti që the je aktor i madh, ti qifsha ta në rob, ta qifsha familjen. Të vije këtu se në taksi është. 10 minuta qere kore ka. Qere kore ka. Ti më jape lekët shoku, jep pasaportën. A kupton, të më jape lekët, jep pasaportën dhe ti ke në punë vet. Jo më vlla me nejt unë si, o shok, unë kam njerëz të mi, o kars, më hakari për to, njerëz të mirë gjakut. Gjakut non, se gjakut babës i thë mos më hakarin, s'më hakari, ku më prishet terezia mu. A kupton? Unë i shirë të le jetën që aty, a kupton? Me kanë puna për njerin tem, ja qi motrën pjell. Thom ti s'ki me dal, ka me dal unë, se jam mësu me burgun. Unë i qi motrën, mu s'më hakari për burg. Burgun e kam si shtëpi, do shkoj unë thom t'ja qi motrën që aty ti rri, mos t'haje kari. Po aman, ku ma prish terezina, a kupton? Që aty ku s'më pëlqen mu s'më hakari hiq. E din shumë një se mund të jetë pa, a kupton? Janë edhe bole shule, i kanë punë për terezi. E kur vje puna të di se mu s'më hakari, a kupton ku më prishet terezia, ai mund të ketë milionat e i ka, shu që mu bëhet qefi, a është ka me miliona euro, mu bëhet qefi sa është gjaku jem, bëhet zemra mal që e kam njerin tem me milion, po kur vje puna, me ma prish terezin mu, a kupton mu s'më hakoka kajt, e po më hakari mu për zyshen, ku më rrot kari mu për zyshen, o shoku, zyshen s'të llogaris fare, o shoku, mos ja qini rob në pjell. Më jape lekët e mia që aty mu më haje mu kari fare. Ti ke në punë vet, më ha kari mu për zyshen. O sa zysha kap jon, që shtu mama divorcu me kalamaj me sene. Unë qaj hadhë me kap një super pjell në gos 20 vjeçe, 18 vjeçe, se ka lezet me dal me ta në rrugë. Po më ha kari mu për gra divorcume. Gra divorcume kapi 100 cop në ditë. Ja se ti bje që tash e sa le kam murë. Se e tregoj që tash e, kur të vije këtu, e tregoj vetë ajo. Se vjen e se 10 minuta nuk është shumë larg. Si qëtu ke hotelin ta prit. Pasaportën se merre, po s'më dha lek. S'më ha koka karit. Qit pasaport, s'ka pjellë mo, shtu marrë tre burra me nërë familjes, pa mojnë do të nga dora pa e ngrista. Pa, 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 pa. E kam qa qafësi. Qa qafësi e kam, a kupton qa shkasi, a kupton e qa shtakat. Me rëp shpije, si kam po stërvitje për me pas pak takat e qifsha e rëp në pjellë. Si jam qashtu, a kupton nga ta burra se kanë forcë femne. Kanë forcë burri. Ja tha ti që ki pjellë ropshi. Po ti thot, po si ti thot mur, thot. Eke se po ti qip, se ke desh me thonë se po ta qi motrën pjellë, se po ti shkërdhep, shkuni mirë si u qip, si u shajon. Po vje me njën vjemër me ka doja, buku po më hak, po më vdekt familja, për kok familjes, qoftë se kam në gjelozi se po shko me në njonin, me nërë, ore një njeri, gjëni qëtu, se jeni vetë me shkuj, ose jeni të vegjël, po do ta kuptoni kur të rritni, se do, normal do keni marrëdhënie me femën. Një njeri që se doni, nuk e ndjeni o plak, nuk ju bë përshtypje se është me ti. Nëse të vjen nati për momentin që keshe doli me tjetrin kështu, po nuk të bë përshtypje, ma blyt keq, a kupton se shife u lidh me ata si mlamu, kur e dashuron tjetër atëherë ti truni çmena, a kupton, je a kupton në gjendje me vra veten. Pri, a kupton xhelozisë, pri natit, se shkon me tjetrin edhe të la ty. Kurse ke ndjen një femër, nuk e don, s'ke një simpati të madhe, nuk ke ndjesi, nuk të hakaj. Vjen një natin është por normal, folim vërtet se e shef me tjetrin, a kupton, ose blun, e harron, a kupton plastikare, nuk të bë përshtypje. Se unë e kisha bu një gjë që e ki, edhe nuk të hakari për ta. E nëse ka dikush tjetër nuk të bë përshtypje, a kupton? Ashtu sikur kam një makinë tani, burr, e kam benzin në Shqipëri që ma ka ble Sami, me lekë të Samit, a kupton, unë e kam pas ata. E ke parasysh, e mos ma pas nesër nuk më hakari, a kupton? Se është një gjë që e kam pas, kam ecë me ta, e kam pas temen. Nesër se kam s'më plas kari, a kupton? Është një gjë që e ke pas. Nuk të bë përshtypje, mos, a kupton, mos ma pas më. A ne po thon. Shumë e mirë zysha, po më mirë, më mirë, mund të jetë e mirë për ju, o bish. Për mirë është për ju, për mu s'hym punon në motra, si lloj gjoje. Me mor mu lekët e pidh motra, kupton? Me mik mu nga tavolina e rëpqime, që thoshën është me bukra tjetra, pse ti me mul mu, plasi kari, po më bjer lekët ti mu dhe ik. Je me mbla mu me 4 euro në xhep, unë ula me hangër o shoku. Mirë se s'porosita, po të kisha porosita ti unë të mor çunë në ujë telefonat e paguj. Po reto si pidh rëpsh në tavolinë. Po jo më shoku, jo o bisha. Pa le më ti ketë 7 ke burr vari kojën kush pi hakari o burr. Unë ja bëj 7, unë ja bëj 7 edhe 70.000, se jap edhe karin ku jap edhe 70.000 vetë në live. Po puna mas i jave me sa veta mund të jetë, mas 2 javësh. Ju e dini se unë i kaloj në origjinë njerëzit, a kupton? Unë për momentin i bëj të famshëm, a kupton, i çoj majt malit. Mrapa i shikoni pastaj në lum atje. Kokën lum e kari mësum. I parasysh, po s'qe me mu, i bjen aja, kupton, bjen e lezeti. Ky është, a kupton, ky është ai që e bën, a kupton, gjën e bukur. Mi fjalë e bën gjënën tërhekse, life-in për mi i tërhek njerëzit që i bën me hup stres, me hek mërzitjen, me shku në botë tjetër. Po që me mu, po që me mu, pastaj vari karin, se një kush, se pirdh kush. A e keni pa, kush hy me mu, tak, hopi rrit audiencë, sa i për me, futu me fajin, i thënë, futu me fajin, se faji është ai që e bën, e rrëllon bukur lojën, a kupton, e bën atmosferën e bukur, tall karin me ta, e lun lojën aq mirë, a kupton se njerëzit hapin barkun, e lënë telefonin të shtëpi dhe qeshin, ose e bëjnë si kineman televizor, ha, thot sa të tall karin që ky fari me ta, thot, shia, po majnë barkun me dorë, thot, shia motrën, s'kem nevojë me pi bar, thot se na bën me qesh fajri. Ne po thon. Po të digjeneron, s'ka gjë më të më digjenerojt, më jepë që të lek mu, po më ha kari mu për ta. A sa të më hangër kari për ta o shokut, më bie që të lek mu. Më bie që të lek, që se më duket erdhi. Erdhi rëpqimja. Ja se, që nga jo. Thash erë që e taksi. E më tha se erdhi, se erdhi taksi, thash mos bëjtja e rëpqimja, se e bim këtu ke hoteli, fisqimen. Po ti ketë më burr 10 kere, por që karashini. Thuj ti qa kishte para 3 ditësh? Para 3 ditësh, sa kishte? Para 2 ditësh. 200 veta. Sa do ketë mas jave? 300 veta. Manja me data.